Shoqata Shqiptare Amerikanëve, e zbatuesve të ligjit, Albanian American Law Enforcement Association, mbajti në datën 25 janar takimin e saj për vitin Cigar and Whiskey Dinner, eventi organizuar në The Grey Lift, New Jersey, me pjesëmarrjen e 300 personave, duke përfshirë personalitete të shumta nga fusha e policisë, drejtësisë, shërbimeve të sigurisë dhe inteligjencës, biznesit, akademisë dhe edukimit të tjera. Është për të theksuar interesi i madh për këtë event brenda komunitetit shqiptar, por dhe për tejti, në fakt mbrëmja u nderua me praninë e gjykatës federale, katër sherifer nga New Jersey, po dhe njësër zyrtarësh dhe ish drejtuesish të lartë institucione amerikane, si shtetërore ashtu dhe federale. Një personalitet tjetër pranishëm ishte zotin Mur Kazmir, zëvendës presidenti i Kongresit Hebrej Amerikan, një organizatat më të vjetra përfaqësuese më të rëndësishme të komunitetit hebrej në SBA. Nuk munguan gjithashtu përfaqësues të trupit diplomatik, duke përfshirë konsullin e përgjithshëm të Kosovës në New York, Frymëzim Isufaj. Gjatë eventit, përfaqësuesit e kësaj shoqate vlerësuan me çmime njësër liderësh të rëndësishëm të komunitetit e të policisë, miq të organizatës, ku spikati vlerësimi për zotin Patrick Lynch, presidenti Police Benevolent Association në qytetin New Yorkut. Organizata vlerësoi gjithashtu dhe zotin Elton Shameta, i themelusin e kësaj shoqate, për veprimtarinë e pahepur dhe kontributin e tij. Këto oficerë të shërbimit publik shfaqin në përditshmërinë e tyre profesionalitetin më të lartë në ushtrimin e tyre. Nëpërmjet këtij fakti, ata janë shënduar në përfaqësues dinjitos të një komuniteti që është integruar plotësisht në familjen e madhe amerikane, por duke ruajtur elementet identitare shqiptare, sikurse tregohet edhe eventi më i risht. Ata tashmë janë një nyje lidhëse pazëvendësueshme ndërmjet shqiptarëve të Amerikës. Ky shkrim është dërguar nga detektivi Altin Çelo Alije.